unë mendoj që ka arritje shumëta. Ata janë projekte hiç. Po dhe arritje ka projektet përfshirë në tavolinë. Tri projekte zoti Bosha, deri nesër. Jo, vesh kalole, vesh. Më kërku prap vot për shkak të. A do më morti projekt? Parlament. Ura Staradronin. A mundesh më ndërtu me 70 milionë euro në projekt? Po, diçka më thonë gjithno çdo nat në përstudje televizive, thonë ju bëni më mburr se çeveri. Po ja dy argumente për shkak që janë projekte, por që më janë arritje të mëdha çeveris kurti. Pra projekte s'ka. Po projekte. Jo, jo, po apo më lani më përgjigj se po po. Ju po përgjigjni vet, lo. Po bëni pyetjen apo përgjigjeni? Po ti po thua arritje, po ti s'ka projekte kapitale. Po nëse bëhet një projekt dikon, është arritje ju? Projekte kapitale zoti Bash apo flet shkollë, rrugë, urë. Po e di. Po shkak se kjo po s'ka tilla, s'po më më përgjigj, a bën më përgjigj një pyetje tjetër, bra. Ja, s'kam të thonë atë gjë. Unë vetë po do më përgjigj çu unë vet. Çka ka bukur. Mos se se. Ju lutem. Po të çka është liria e shpejt. Unë mendoj që për shembull nëse i marrni korporatat, 2019-ën kanë pas 900 milion euro fitim, 2023-ën kanë 1.85 miliardë euro. Domthonë më shumë se dy fishin. Unë mendoj që është arritja jo në atë që do të më mburr për shkak të ambientit mirë të biznesit. Arritja oligarkëve jo e ju. Vitin 2019, çarkullim ka pas 12.5 miliardë euro, vitin 2023 ka pas 20 miliardë euro çarkullim. Për qytetorët, punësimin e kemi marrë me 350.000 qytetarë të punësum, sot e kemi me 420.000 të punësum, që është në rritje sipër. Nëse e marrni te pogat, qytetarët e Republikës Kosovës në vitin 2019 kanë marrë 1.8 miliard euro poga, në vitin 2023 shifrat e fundit tregojnë që kanë marrë 2.8 miliard euro poga, 1 miliard euro më shumë. Arritje tjetër mendoj që është bujqësia. Tash o projekt 30 milion euro ka qenë buxheti, që kanë qenë borxh vitin e parë kur ka qenë zoti Peci, sot qeveria Kurti i ka mbi 100 milion euro investim buxhetit në fermer. Nëse e merr ushtrinë, e kanë marrë me 56 milion euro, sot 200 milion euro vet hin në ushtri. U mendoj që është arritje morja terminaleve doganore prej aty në që i kanë bo pazore më herët, që i kena këthyjnë dhe të shtetit. U mendoj që arritja është edhe fitimi lojrave mesdhetore që ka me qenë po mënej 2030 një sukses i qeveris Kurti. U mënej që mbledhja toksave në ATK pe 460 milion euro në 900 milion euro është arritje. U mënej është arritje në 2019 që kemi post 380 milion euro investime direkte të huaja, sot ajo ka shku në gotin në 900 milion euro. U mënej që është arritje gjykota komerciole. Fillën kishit me identifiku si investim i një korporatë ose kompanije multinacionale. Unë e mu i me dhëmë dhe qifra, unë e së të japë numrat e këtë korporatave. Që tu është problemi që po manipulohet që shifra, zëti Basha. Që Kosovë është pranu në credit rating tashtë nga Ministri Financave, përshka këso është një pasaport e Kosovës tashtë që bankat e kanë një pasqyrë më të mirë në vlerësimin e kredive. Do të thonë ka arritje të shëmta. Edhe ashtu pa një përgjigje. Po gjithmonë e ke drejtën të përgjigjesh siç ke dëshirë ti. As mund as duhet më marr përgjegjës, më marr përgjegjës cili do të dikaster qeveritar që ka qenë përgjegjës për realizimin e projekteve kapitale dhe që se ka realizuar se përmendet asnjë deri tash. Tashti unë mendoj që te projekti kapital është projekt kapital ndërmorrje publike ku Telekomi u kthy në fitim. Pe humbjes që kanë kundër. Po s'ka punu, unë mendoj që ka problemet e veta, po për 2017 s'ka pas asnjë cent investim sa tu investu. Po po po. Te rrugët që janë tu bo, unë mendoj që për çfarë fashë në tur, do të milion mi kry punë. Edhe mendoj që rruga për pej ka fillu punimet, unë mendoj problemet me shpronësimin që kanë ekzistuar aty janë kon të shëmta. S'po jashtë që të jeta, në shtau do shmë po ma shpejt, për ka posë problemet të shumëta, që po besoj tasht, janë në rrugën e mirë për me u përfundu, edhe dorën zamën në nëntorë, kanë me poshtë të torta po kryu në ju. Që i gjenë që nëntorë është termini mirë për zjedhë. Unë menaj që po, vazhdimisht, se nuk është vetëm këtu që po thuhet, është tonë në kuvend Kosovës edhe ma zhënë në opinion publike dhe studio tjera, dhe gjdo herë që po manipulohet me shifra dhe me statistika. Po, e njës nga prej, që saj, dikun ka fundi, ke, investimet e huja direkte. Po, i bëjthiri Zotit Bosha, me ma gjithë një investim serios të huj direkt në Kosovë, një kompanije huja e fuqishme ose e mesme që ka investu në Kosovë. Investimet e huja direkte jënë që të banesat, që tash regjistrimi popullësis për nëzirë që gjysë sa në Prishtinë edhe në përqytet qandra urbane jënë të zbrazta që i ka blejt diaspora. Dhe më thëmë, investimet huja direkte blemja e banesave nga diaspora. Ska investimet huja direkte tjera. Pastaj rritja që pëthët të tyrave e punësumve e këto. Këto janë
Fokte. Janë rrit, rrjedhimisht janë rrit edhe shpenzimet, veç inflacioni i ka rrit hujt. Jo se GDP-ja tu ka rrit për pora 1 miliard në 3 vjetë, zotë i ka boshi, sot e ki 1 miliard në vetë. Vetë. Pa morë pore bërsh për AKP-s, që i kanë hongër dhe porët AKP-s privatizimit, 400 milionari kanë hongër. Sot asë një canë nuk prejket, pa kredi 31 miliard.